Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se Serbia ka dislokuar sisteme kundërajrore në afërsi të kufirit me Kosovën, duke paralajmëruar se në Rashk po bëhet riorganizimi i paramilitarve të Milan Radojčić. Të dielën Kurti shkroi në Facebook se ky riorganizim po bëhet me instruksione dhe mbështetje të shtetit serb. Mëtej Kryeministri i Kosovës tha se më 10 nëntor Radojčić është takuar me 40 politikan serb, ku sipas tij është kërkuar mobilizimi për të votuar partinë SNS të presidentit aktual Aleksandar Vučić. Kreu i qeverisë së Kosovës ka kërkuar nga KFOR-i, Euleksi dhe Bashkimi Evropian të dalin me raport publik për t'i atribuar Serbisë aktin e agresionit, krimit dhe terrorizmin në sulmin e Banjskës dhe u dënohet riorganizimi i grupit të Radojčić.